Zgjedhjet në universitete që do të mbahen nesër janë antikushtetuese, janë në kundërshtim me ligjin dhe në shkelje të plotë të drejtave të studentëve për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Ato nuk kanë asnjë ndryshim nga çdo proces tjetër të organizuar nga kjo qeveri, ku vota nuk ka pasur dhe nuk ka asnjë rëndësi. Këto zgjedhje janë pagar dhe janë pavotues. Komisionet zgjedhore në disa raste janë pa legjitimitet dhe me mandat të përfunduar. Pedagogëve ju është hequr çdo mundësi për të shpalosur ide, programe, strategji. Ju është hequr çdo mundësi për të bërë fushat për shkak të situatës së rënduar të pandemisë. Këto padrejtësi, këto palishmëri burojnë nga urdhri i ministres së arsimit për të zhvilluar më 30 korrik zgjedhje farës të universitetit.